Për shëndetit dhe dashur miq, mirë se erdhët përsëri në kanalin tim, sot do të jemi me rubrikën e kujdesit. Në videon e ditës së sotme, do t'ju demonstroj se si të bëni thonjt me tipsa nga fillimi deri në fund të gjithë procesin, të gjithë produktet që duhet të përdoren, teknika, pasi shpeshherë do të përpiqem videon mos ta përshpejtoj, por thjesht të tregoj me ritmin normal, me shpejtësinë normale, sikur jeni duke e parë me sy të lirë, si një kursante në kursin e thonjtëve. Dhe me qënë se herën e parë, kur unë kam bërë këtë video për ndërtimin e thonjve me gel, ku thoi ishte i imi dhe me një bazë naturale, ku thoi është i vetë klientes, është më e letë për të ndërtuar. Por në rastin kur klientja që vjen, ka thua shumë të shkurtër, ka thonjë shumë të shkurtër, dhe duhet të bëni ndërtimin me tipsa, atëherë kjo është pak e vështirë, sepse zakonisht thonjët nuk mbajnë shumë. Por me qënë se të mijat mbajnë gjithmonë shumë, mendova të shkoj tek mikesha ime Ilda përsëri, të cilën mos harroni ta ndiqni edhe në Instagramin e saj, sepse me të vërtetë më duhet ta falenderoj për videon e ditës së sotme, sepse jo të gjithë profesionistët janë aq të hapur dhe të lejojnë që ti të filmosh gjatë procesit të tyre të punës, sepse normalisht të lejon njëri të vjedhë zanatin. Por me qënë se ajo më lejoj, e falenderoj shumë sot dhe ju them mos harroni ta ndiqni edhe në Instagramin e saj, sepse bën me të vërtet punime shumë të bukura. Videoja nuk është as pak e sponsorizuar, vajzën e kam mikesh, kështu që mos humbim kohë dhe të vazhdojmë me videon e ditës së sotme me të zërin tim të ngjirur, por për t'ju kompensuar pak, me qënë se nuk jam 100% si në çdo video tjetër, sepse jam pak e ftohur, do të ndërthurim këtë video me një audio të ndërthurur me muzikë latine, me ato këngët latine që mua pëlqejnë shumë dhe juve ju bëjnë shpesh për të kërcyer gjatë kohës që unë bëj një tutorial. Ndaj, le të mos humbim kohë, por le të vazhdojmë me videon e ditës së sotme, ku sot po më duket vetë tamam si një nga ato komentueset e sportit, por do të komentojmë procesin e bërjes së thonjve. Dhe tani, fillojmë, si që po shihni, bëhet prerja e thonjve të mi natural, gjatë kohës që unë bëj make-up, thonjt e mi mbushen me krem pudër, dhe sa do unë i laj, për sëri krem pudra lën gjyrë, dhe bën që thonjt të duken pak si zhull, edhe pse unë gjithmonë i dizinfektoj, i bëj me alkohol, përpiqem t'i mbaj sa më pastër, por që gjithsesi edhe nuk po më pëlqen dhe shumë se si kishin marrë ngjyrë dhe thash me këtë rast po bëj edhe video dhe vendosa ti pres dhe do të vendosim tipsat sot që të shohim nga fillimi deri në fund. Kjo është mënyra se si Ilda e aplikon frezën dhe si që shihni me frezë nuk jemi duke e quar deri në fund të këthoj natural, por thjesht po heqim atë si përfaqen, ngjyrën e thojt, dhe më pas do të vazhdojmë me lim, sepse nëse vazhdojmë shumë me frezë, thojnë nxehet dhe fillon të kesh dhimbje. Por, kjo është mënyra se si duhet të aplikoni frezën, në mënyrë që klientja mos ndjeje dhimbje, sepse në moment që e mbani pak më tepër në një vënd, atëherë fillon edhe djeg dhe procesi bëhet pak i dhimbshëm. Por, në këtë rast, ku thjesht ishte si përfaqja e jashtme e gjelit, nuk ka as pak dhimbje, dhe i gjithë procesi bëhet shumë i lehtë dhe shumë i këndshëm edhe për klientën, që mos ta shohi shumë e frikë apo bo, do shkoj të bëj thonjt, palesa do më dhëmbin. Dhe ja ku filluam dhe me limimin. Limimi është ai që na merr më tepër kohë dhe unë këtu nuk po e përshpejtoj, por po e lë me shpejtësi normale që të shihni tamam mënyrën se si lëvizet dora gjatë kohës që bëhet limimi, sepse kjo është shumë e rëndësishme. Dhe ky është limimi ku duhet të theksoj që gjeli hiqet 100% nga thoi, sepse në momentin që mund të ngeli pak nga gjeli i vjetër, ai mund të ketë krijuar hapësira dhe mund të grumullohet uji dhe kjo mund të shkaktoj që në të ardhmen të shohim myk. Dhe kjo është diçka shumë e pakëndshme, mua më ka ndodhur një herë kur i kam bërë thonjt tek një tjetër dhe e vura re që gjeli nuk ishte ikur deri në fund, por mendova është thjesht teknika e saj dhe nuk kam pse që t'i kërkoj llogari tani përse nuk po ma heq deri në fund, më mirë ta lë tjetrën të bëj punën e saj si normalisht. Dhe vura re që tek thonjtë mi filloi myku, edhe është shumë e vështirë pastaj që ta rregullosh. Prandaj duhet keni gjithmonë kujdes dhe të shikoni në momentin kur dikush është duke ju bërë thonjt, të hiqet 100% gjeli i vjetër dhe të dali thoj natyral. Dhe gjatë kësaj kohe, jepet edhe forma e thojt, pra bëhet rrafsh me gishtin, në mënyrë që të bëhet akoma më mirë vendosja e tipsit.
Dhe tani për ta shoqëruar të gjithë këtë proces, për ta bërë akoma më të këndshëm, pak muzikë latine. Solita, pues me pregunté qué pasa cuando me bailó cerquita. Eso fue descomunal. Dale, dale, tra, tra, tú sabes cómo es. Cómo hacerlo, mami, contra la pared. No me dice nada y todo se le ve. El perreo no se acaba hasta las tres. Dale, dale, tra, tra, tú sabes cómo es. Cómo hacerlo, mami, contra la pared. No me dice nada y todo se le ve. Tiene belleza y mueve ese booty más con tremenda certeza. Es con esos ritmos y un par de cervezas. Ya nos ambientamos porque esto apenas comienza. Y no sé que nada de lo que veo acá nadie lo comprará, no está a la venta. Y yo le digo más, si tú perreas más me empeñaría ya pa' esa vuelta. Como tú te mueves así bien, bien mami. Y con gusto toda la vuelta. Pesca como la playa de Miami. Dale, dale, tra, tra, tú sabes cómo es. Cómo hacerlo, mami, contra la pared. No me dice nada y todo se le ve. El perreo no se acaba hasta las tres. Dale, dale, tra, tra, tú sabes cómo es. Cómo hacerlo, mami, contra la pared. No me dice nada y todo se le ve. El perreo no se acaba hasta las tres. Esa muñequita de juguetería. Hazlo Toy Story, yo soy tu Bella Chia. Todos mis pasos, la baby confía. Perrea de noche, pero va senta de día. Me dice al DJ que le pongo una de tono. Si no, un perreito, vamos a verlo bien cabrón. Que le saca ritmo a cualquier canción. Y que tiene un cantante y cerrado el corazón. Yeah, yeah. Como tú te mueves así, bien, bien, mami. Y con gusto toda la vuelta. Busca como la playa de Miami. Cuando con mami tú estás. Pues me pregunté, ¿qué pasa cuando me bailó cerquita? Eso fue descomunal. Tani, si që shihni, kemi filluar me Phrase. Dhe kjo është koka më e hall e Phrases. Dhe e përdorim për të hequr pjesën e mishit që është shumë e ngjitur lart. Dhe mund të bëj që thoi në momentin kur të vendosim gjelin, gjeli të ngjitet me këtë pjesë mishi dhe të hapet thoi më herët. Dhe për këtë arsye e shtym me frezë dhe mishi ngrihet pak më lart dhe bën më të lehtë për të punuar. Në këtë moment vendosim edhe antimykun, që është shumë i rëndësishëm përpara se të vazhdojmë me gjithë procesin e thonjve, sepse siç e thash edhe më përpara, ka shumë rrezik që gjatë gjithë kohës që ne vendosim të mbajmë thonjë me gjel të shfaqet myku, prandaj gjithmonë antimyku nuk duhet ta harrojmë kurrë, por duhet ta vendosim gjithmonë në fillim. Fillojmë gjejmë tipsat, ku tipsi duhet jetë fix me masën e gishtit, nuk duhet jetë as më i madh, as më i ngusht, por duhet jetë fix si kur të jetë rritja naturale e thonjve tonë. Në këtë moment, do të vazhdojmë të ngjisim thonjt me një ngjitës të zakonshëm, kjo nuk është se kishte një emër, por me sa kuptova, është një ngjitës si çdo atak që mund të përdorim edhe në rastet të tjera, por normalisht aty ku do të merrni edhe pajisjet e thonjve, aty do të ketë me do e mos edhe në gjitës. Ku më rëndësishme është që të lyeni vetëm pjesën e fillimit të tipsit, ku do të në gjitët thoi jo natural, dhe kjo është koha që qëndron e fiksuar dora, sepse është shumë e rëndësishme gjatë kohës që ne e vendosim, mos ta lëvizim fare, sepse mund të marrë ajër dhe kjo do të bënte që thonjt të hapeshin më parë se ç'duhet. Por unë nuk e kam përshpejtuar fare kohën, kjo është koha reale
që vajza e mban të fiksuar tipsin tek thoi im dhe kaq mjafton për të siguruar që nuk ka marrë asnjë fluck, por gjatë kësaj kohe duhet edhe ta shihni me kujdes. Por në qoftë se qëndroni me të vërtet pa lëvizur fare dhe e mbani të fiksuar, atëherë është e sigurt që thoi nuk do të marrë ajër. Në këtë moment disa prej jush mund ta shohin si pak fort, por jo, nuk është as pak fort. Thjesht e mban të fiksuar, ushtron shumë pak presion normalisht, por që nuk është se ushtron shumë fort tek gishti im. Pasi kemi vendosur të gjithë tipsat dhe duhet pyesni klienten se sa të gjatë i don, gjithmonë duhet të prisni thonjt pak më të gjatë se sa i ka kërkuar klientja, sepse ndodh që ndonjëherë duke i limuar, limojmë më shumë se ç'duhet dhe i bëjmë më të shkurtër se sa na janë kërkuar. Për këtë arsye na duhet pastaj ta fillojmë punën nga e para ose të dalim me një klient të pakënaqur. Prandaj ju këshilloj gjithmonë që thonjt të prisni më pak se sa është kërkesa, që kështu të keni mundësi që të punoni. Përsëri vazhdojmë me lim, ku gjëja e parë që duhet bëni është që të krijoni idenë që thoi natyral është baraz me tipsin, sepse duhet që edhe lart të vi limuar njësoj dhe mos të ketë gunga, por tjetë i një trajshëm me thonjën ton natural. Gjithashtu, gjatë kësaj kohë, japim formë edhe anash. Mua zakonisht më pëlqen forma që quhet balerin, disa në fakt e quajnë diamond, varet. Mua më pëlqen të them balerin dhe quaj gjithmonë kështu. Dhe më thonë është një formë as vezake, as katrore, është një ndërmjetme. Gjendem shumë rehat me këtë formë dhe asnjëherë nuk i ndrojmë, mbaj gjithmonë kështu. Ku e rëndësishme është që të limojmë edhe thojin në pozicionin e dorës mbrapsht dhe jo vetëm kështu të shtrirë, sepse e shohim nëse kemi bërë drejt apo ka ndonjë cep pak më të ngritur. Është shumë e rëndësishme që të shikoni mënyrën se si lëvizet lima dhe e rëndësishme është që mos të ushtroni shumë forcë, është thjesht teknikë. Dhe normalisht gishti të mbahet tek pjesa e poshtme, sepse në këtë formë lejoni që thoi të shkëputet pak nga mishi dhe keni më pak probabilitet për të krijuar gjakosje te klientja. Dhe prapë siç e shikoni, në fillim bëhet gjithmonë punimi i tipsit nga lart që të vi rrafsh me thojin ton natyral, më pas fillohet punohet me ansoret dhe në fund me pjesën e fundit fare ku i jepet forma përfundimtare. Ku në rastin tim, në lidhje me formën që unë i bëj, gjithmonë është një lëvizje drejt, duke e sheshuar, thojnë, pra, për të siguruar që nuk është asnjë cep më i ngritur se sa tjetri. Dhe tani po ju lë të qetë të shihni të gjithë procesin e limimit. Estilo siempre te vas, pero te vienes con placer. Me dijiste no quiero nada, pero quieres todo mujer. Baby yo te hago soñar, algo más rico que la miel. Mi droga que te legalice, no digamos el pecado. Que hay cosas que no se dicen, piel a piel tú y yo jugando. Baby para qué te dices, y tú solo dices que quieres más. Matemos la curiosidad, eso hacemos. Baby, si se nos da, yeah. Será lo que será, yeah. Los dos vamos a matar, yeah. Toda esa curiosidad. Baby, si se nos da, yeah. Será lo que será, yeah. Los dos vamos a matar, yeah. Toda esa curiosidad, yeah. Aquí viviendo roce, estamos solitos, ellas son más de las 12. Pegándote bien lento, baby, para que tú goces. No somos algo serio, pero bien si me conoces. Yeah, yeah, tú eres el antojo de mi vida. Tani jemi në një fazë tjetër, pastrimi në kutikulave e mishit, anash, e lëkurzave, si ta quajmë ndryshe, që ta kuptoni sa më mirë.
Këto lëkurëzat janë të vdekura dhe nuk ndjen asnjë gjë në momentin që i heqim, por gjithashtu duhet pak kujdes, sepse ka persona që janë më të ndjeshëm dhe zakonisht vajzat gjatë kohës së ciklit e ndjejnë pak më tepër këtë pjesë, por nëse i shkëpusni në këtë formë që bën edhe vajza, klienti do të ndjejë më pak dhimbje. Ky është Super Nails-i që do të përdorim. Të gjitha produktet janë të Super Nails-it. Ky është gel ndërtues transparent. Dhe gjithë kohës që un kam bërë thonjë, mbajmend që të gjitha vajzat ku kam shkuar kanë përdorur këto produkte. Tani vazhdojmë tek ndërtimi i thojit, ku së pari do të bëjmë vetëm një kalim me gel, që do të jetë shumë i hollë. Kjo do të shërbejë për të lidhur thojnë tonë natyral me bazën që do të kryojmë më vonë që do të jetë më e trash. Do të bëhet një kalim shumë i hollë tek të gjitha thojnë edhe do të kaloj në furrë. Tani koha se sa do të lihet në furrë, me kohës që Ilda punonte me dorën tjetër, unë këtë dorën e kisha në furrë. Dhe kështu në momentin kur mbarova me tjetrën, nxora këtë dhe nuk urse u bë 1 minutë plot, sepse kjo shërben sa për të lidhur thojnë tonë natyral me bazën. Por ama nuk është e pjekur 100%. Tani filloj me aplikimin e gjelit për të ndërtuar thojin. Dhe si që shikoni, sasia që merë e gjelit transparent, e gjelit ndërtues, është kjo, që është me të vërtet goxha sasi, por ama mënyra se si punon është duke e rrotulluar dhe kështu bën që gjeli mos të bjerë tek pjesa e lëkurës, sepse kjo do të ndikonte që të hapi pak më herët. Prandaj duhet shumë kujdes të punohet mirë anash, në mënyrë që tek pjesa e qëndrës të ketë më tepër produkt, por tek pjesa anësore të ketë më pak dhe të vi sa më naturale. Tani në këtë moment po ju tregojmë këtë goditjen që e bëjmë gjithmonë gjatë procesit të ndërtimit të thojit, sepse bën që të marrit pak më tepër kurriz dhe të duket sa më natural, sa më bukur. Tani heqim tepricën e gjelit dhe do t'i pjekim thonë një nga një. Gjatë kohës që do të bëjmë tjetrin, mbahet ai që sapo bëm në furrë dhe kështu futet tjetri, nxirret tjetri, kështu i alternojmë duart me radhë. Prandaj unë nuk po e përshpejtoj fare, shiheni me kujdes mënyrën se si manovron me furçën, sepse kjo është më e rëndësishme. Momentin kur gjeli shtrohet, duhet treguar shumë kujdes, siç e theksova tek ansoret, dhe pasi kemi hequr tepricën, duhet vazhdojmë edhe të bëjmë këtë mbylljen që po shihni tani. Kjo është mbyllja, edhe pse duket diçka shumë bazike, shumë e thjeshtë, shumë e rëndësishme dhe goditja e thojit për të marrë atë kurrizin e bukur. Dhe tani le të vazhdojmë me pak muzikë për t'ja u bërë akoma edhe më të këndshëm të gjithë procesin, edhe unë nuk do ta përshpejtoj, por shikojeni me kujdes me të vërtet të gjithë procesin se si e realizon. Comes el pastel con estilo siempre te vas pero te vienes con placer me dijiste no quiero nada pero quieres todo mujer baby yo te hago soñar algo más rico que la miel mi droga que te legalice no digamos el pecado que hay cosas que no se dicen y en la piel tú y yo jugando baby para qué te dices Tú solo dices que quieres más, que matemos la curiosidad, eso hacemos. Dime si se nos da, ella, será lo que será, ella, los dos vamos a matar, ella, toda esa curiosidad. Dime si se nos da, ella, será lo que será, ella, los dos vamos a matar, ella, toda esa curiosidad. Yeah. Aquí viviendo roce, estamos solitos, ellas son más de las doce. Pegándote bien lento, baby, para que tú goces. No somos algo serio, pero bien si me conoces. Yeah, yeah, tú eres el antojo de mi vida. De tanto que te pienso ya no encuentro la salida. Pero no somos nada, nada, girl. Pero no somos nada, nada, girl, yeah. Tú mi droga que te deslice. No digamos el pecado, que hay cosas que no se dicen. Piel la piel, tú y yo jugando, baby, ¿para qué te dices? Tú solo dices que quieres más, que matemos la curiosidad, eso hacemos. Y si se nos da, ella, será lo que será, ella,
Nos lo vamos a matar, yeah. Toda esa curiosidad, baby, si se nos da, yeah. Será lo que será, yeah. Nos lo vamos a matar, yeah. Toda esa curiosidad. Ni el primero, ni seré el último, pero sé que lo causaré. Pa' serte sincero, un dios el que te enseñó lo que puedes hacer con mi piel. Yeah, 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 yeah. Baby, si se nos da, yeah. Será lo que será, yeah. Nos lo vamos a matar, yeah. Toda esa curiosidad. Baby, si se nos da, yeah. Será lo que será, yeah. Nos lo vamos a matar, yeah. Toda esa curiosidad. Këtu si që shihni është pjekur komplet gjeli ndërtues dhe kemi vazhduar të bëjmë limimin për të bërë akoma më perfekte këto që kemi bërë, për të hequr të gjitha gungat që mund ketë të pjesa e sipërme, ndë një rëshkitje gjeli që mund ketë të pjesa ansore, për të perfekcionuar edhe më të mirë formën që klienti ka kërkuar. Por ama, nuk duhet të bëhet limim më shumë se që duhet, sepse rrezikojmë që të hapim të gjithë bazën që kemi krijuar. Pasi e pastrojmë, do të vazhdojmë me ngjyrën. Kjo është ngjyra që do të përdorim nga Clarissa. Është një ngjyrë nude, preferova këtë herë që t'i bëj sa më natyrale, meqense kryefjala ishin tipsat, mendova të bëj diçka shumë të thjeshtë që kështu vëmendja e gjitha të jetë vetëm tek ndërtimi i thojt me ato tipsave. Këtë ngjyrë adhuroj, është me të vërtetë shumë e bukur. Është shumë natyrale. Edhe në këtë moment që jemi gati në përfundim të punës, e kuptoni që nuk kuptohet fare që është me tipsa, duket sikur është thjeshtojmë natyral. Dhe do të bëhen dy kalime të manikyr gjelit. Ky është kalimi i parë. Dhe në momentin që të gjithojt i kemi lyer, të gjithë, do të bëhet një pjekje në furr, gjatë kohës që ne do të jemi duke lyer dorën tjetër. Në momentin që mbaroj me dorën tjetër, atëherë alternojmë, vazhdojmë japim dorën e dytë, dorës që sapo është pjekur. Edhe kur them tani pjekur, duket sa më se kur po gatuajmë dhe një gjë. Kjo është dora e dytë, ku në dorën e dytë, gjyra duket më shumë, gjyra bëhet më evidente, edhe pse është shumë naturale, ama e kuptoni që duket më tepër, edhe humbet pak ajo bardhësia e tipsit. Kjo është gjatësia që më pëlqenë zakonisht, sepse gjatë kohës që thonjë do të rriten, gjatësia do tjetë edhe më shumë, pra ndaj me ndova që ti bëj kaqë që mos të bëhet e bezdisur. Edhe pse për disa vajza edhe kaqë mund tjetë shumë, ama për mua që jam suar gjithmonë t'i mbaj thonjë të gjatë, nuk është se është gjatësia më shumë që mund të kem bajtur ndë njëherë. Ku për të thyer pak të gjithë këtë thjeshtësinë, do të vendosim ca zemra, ca ngjitse. Dhe kjo është mënyra se si i aplikon ngjitset. Është shumë e thjeshtë. Mjafton të vendosësh pak fare nga baza e thojit dhe e pjekim. Tani do të vendosim bazën e fundit fare, që është shkëlqyesi. Dhe quhet top bazë sepse bën mbylljen e të gjithë procesit dhe jep atë shkëlqimin që duhet të rezistoj gjatë gjithë muajit. Unë zakonisht nuk i mbaj një muaj fix, i bëj pak më herët, sepse jam qik më shumë që flije se që duhet të këthojnë, edhe më mërziten, pra ne më pëlqen t'i ndroj pak më herët se që duhet. Dhe pasi i kemi dhënë shkëlqyesin, do t'i heqim yndyrën që thoi ka. Ky është një solucion që heqin yndyrën, edhe pse është vendosur në një kontenier acetonin. Dhe me një letër mjafton që të heqim të gjithë yndyrën me këtë solucion dhe shkëlqimi i top bazës që kemi vendosur i shkëlqyesit në fund fare nuk do të hikim, do të bëhet akoma dhe më evident. Dhe limimi i fundit fare për të hequr çdo lloj parregullësie që mund të ketë ngelur, që thonë mos na ngricin, është shumë pak sa për ta bërë akoma dhe më perfekte. Dhe ky është i gjithë procesi, në fund fare i spërcojmë me alkohol. Alkoholi është bërë i përditshëm në jetën tonë.
Nuk shkojmë as gjukundi pa alkohol dhe normalisht edhe tek thonjë nuk mund të rinim pa përdojrë alkoholin. Ky është edhe përfundimi, urojt ju këtë pëlqyer po kaq sa edhe mua, dhe t'ju këtë shërbyer mbi të gjitha, në qofse po mos harroni të jepni një like edhe të bëni subscribe në kanalin tim për të parë edhe më shumë video. Sinqerisht, urojt të keni mësuar sa më shumë, që me të vërtet si një mini kurs, më pëlqen ta quaj kështu sepse me anë të videove mund të mësojmë shumë. Unë kam arritur këtu ku jam vetëm duke parë videot e të tjerëve, prandaj nuk ka asnjë gjë që nuk bëhet, mjafton që ta praktikoni dhe jam e sigurt që do të arrini në të njëjtin rezultat. Kjo pra të dashur miq, ishte e gjitha për ditën e sotme. Ju përqafoj fort virtualisht dhe të shihemi përsëri me video të tjera. Dhe për çdo kërkesë që mund të keni ose çdo lloj paqartësie, më shkruani poshtë komentet dhe sapo të më jepet mundësia do t'ju kthej një përgjigje. Miropafshim, do të jemi përsëri.